Një vit më parë, qeveria vuri në dispozicion të biznesit për të përballuar efektet e pandemisë dy garanci sovrane. E para ishte për përballimin e pagave të punonjësve deri në 3 muaj dhe e dyta ishte për kapital qarkullues. Sipas të dhënave, një vit më pas, garancia e parë është përdorur vetëm 48%, ndërsa e dyta në masën 56%. Por pse ky interes i ulët i biznesit për të përfituar nga ky instrument? Përse biznesi nuk e tëroqi, ashtu si ishte parashikuar, kjo vjen nga disa faktorë. Ku më kryesori janë kriteret të cilat janë vendosur për marrjen e këtyre garancive sovrane. Kredia sovrane është me një interes minimumi 5%, ndërkohë që gjatë 10 viteve të fundit kemi një lëvizje pozitive karşı interesave të kredive dhe investimeve në këtë sektor. Investimet të cilat janë bërë kryesisht me interesa 3.5 deri në 4.5, dhe në kohë që industria ka punuar me nën kapacitet, të marrësh një kredi tjetër me interes më të lartë se sa kredia ekzistuese. Edhe në programin për 4 vitet e ardhshme, qeveria parashikon të aplikojë të njëjtën skem, kryesisht për sektorin e manufakturës dhe turizmit, por ato do të kenë të njëjtin fat nëse nuk rishikohen kriteret. Mendoj se është thjesht një slogan dhe është bërë pak konsultën me grupet e interesit, që është shumë e domosdoshme. Të paktën duhet ndërmarrë nisma që kanë të bëjnë me tregun rajonal. Rajoni thash pak përpara që ka lënë një periudhë gres minimumi 2 vjet. Duhet të ndryshojnë në mënyrë rrënjësore, siç e thash pak më sipër, kriteret se kush përfiton nga kush ka drejt, domethënë të aplikojë për marrjen e garancisë sovrane. E tek çdo njëherë tjetër duhet të jenë kontratat të cilat bizneset kanë me klientët e tyre. Në qoftë se bizneset kanë kontrata të tilla, unë mendoj që i meritojnë plotësisht dhe ky është shërben ekonomisë vendit në tërësi. Garancia sovrane është një skem që në rast se biznesi që përfiton prej saj nuk është në gjendje të shlyej huan sipas kushteve të përcaktuara dhe afateve, atëherë shteti u përgjigjet bankave për detyrimet e pashlyera.